Jo, përshëndetje, shqipe, dhe mirë se erdhët te kjo video e re. Kjo është pjesa 2 që ju premtova dje, do ikim, do zbresim penalti dhe do zbresim poshtë. Okej. Te tash i kam 74 billion, se, shqipe, isha dje shumë se bleva ca kra, për shembull këto, këto, këto. E kjo bën 260 trillion. Ne që tash sa mundem me i bo, s'me i bo, po doja dalim. Okej. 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 Më duhet pak më shpejt që tash. Okej, marrim këto. Më shpejt në poshtë. Shqipe, ju premtova dje që nëse bën like, do ju tregoj në ekip si këto. Ecin shumë, pasha Zotën. Merr shumë lek me këto. Ky, edhe ky tjetri janë mirë. Sidomos edhe ky. Po ju premtoj që të bëni sa më shumë like edhe subscribe. Ne i arrim 65 subscribe sa më shumë. Edhe 60 like. Okej, shpejt poshtë. Okej, harrova, shqipe, harrova me ikë te bota tjetër. Na falni, shqipe, se unë katrova te kishin kjo te bota tjetër, na falni, shqipe. Se harrova, okej. Që tash me ble sa ves që tu. Kjo po kushtoj ta 400. Një. Okej. Po, bro, vetëm që to jam tu në rabu më mirë. Po s'ple fare. Ajo tjetra është 200, jo, 260 trillion. E ne që tash mi bo këtu trillionat. Tash kemi 83 billion, aty është trillion. Okej, si shumë, trilloni është shumë lartë, po ne jena te billioni, po doja dalë. Nëse buni like të parët, do ju tregoj gifte. She ku i keni gjithë, do ju tregoj vetëm gifte. Nëse bën like edhe subscribe që t'i arrim afër 60 subscribe ose 100 subscribe. Nëse doni të t'i boni 100 subscribe, ja tregoj gjithë veç emrin du edhe kaq. Për tjetër. Ky shoku im, shqipe, ja u tregoj veç të, ja. Ky djali më ka bo like të dyve, ky djali dhe ky. Unë po i tregoj edhe qytyrve që të marrë një pen si këto edhe një si këto. Ja kena qu të gjithë. Okej, ja kena qu të gjithë. Edhe i ikim aty të që tash. Nëse doni kësoj nga këto qenë që janë më të shpejtat në botë, ja u tregoj unë, veç bën like edhe ka qenë subscribe. Sa më shumë. Që t'ja arrim 100 subscribe. Që t'ja kalojmë tyrve. të tjerëve. Ke edhe pak që të që shtëpisë në poshtë. Ok, 158 bjolla ma ka marrë. I mora, po thash me pre edhe një besë. Kjo këtu ku gjithë na qëllon. Ja, që tu më, ja. U, ja, ja, shive na edhe kushëriri këtu. Ja, ku është fitë. Që bani shqipa, jam këtu kushëririn këtu. E që ta shku tani erdhi se kishte dalë me mamin ose me familje, edhe unë ngela në shtëpi vetë, thash me bo video vetë, e ky erdhi që tash, e shqipe, këtë video me zjatë sa më shumë, Po, as më një orë, ose 2 orë, 2 orë. Po, me zjatë pak shqipe. Ok, le t'i bojna pak. T'i bojna, bojna, bojna. E, nëse boni like, po ju mremtoj shqipe. Nëse boni like, tregoj veç emrin, ja u tregoj qa doni ju. Prit, kjo t'jep shumë në shpejtësi, kjo, Perma Look Power. T'jep shumë shpejtësi që merr edhe më shumë lek, po e ecën edhe më shumë. Ok, shqipe, veç boni like, shtypni se e ke falas. E keni falas, shqipe. E po poshtë. Se poshtë. E që ta këtë kushëriri im, ka e nuk të loj, po unë ja kaloj. Që tash. Unë ka F, unë kam B. Billion. I bje që kërë më qa se ma kalon, po nuk e di. Si shqipe këtë video s'du me zgjatë shumë sepse mu ka marru edhe bateria telefoni, veç pak me zgjat. Ec, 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 ec. O shqipe, po e pyset diçka, këta që janë të treve këtu, këtë që tash e zona, ja, sa do e boja video, po e ndalova videon, qëllova që të. Nëse doni ta qëlloni që të, boni like, subscribe që t'ja u tregoj. Gif ja u tregoj gjithve. Veç emrin du. Nëse je fansi im, ja u tregoj. Nëse si fansi im, ik, kërkoja të tjerëve. Apo kështu. Apo kështu. Ok, 54, me për tash. Edhe e po hypim shqipe, edhe e. Se mbaru bateria. Edhe nesër prap e sjellim pjesën e dytë, prap. Pjesën e tretë. Na falni. Na falni shqipe se nesër o pjesa tretë. Që gjërë të Dubai më gjaso pjesa 5. E gjashta, pjesa 5, nuk e di. Në Dubai jena në pjesën e 5. E pastaj nuk ka mo. Do filloj me loja të tjera që janë të Robloxi. E spesi që tash. Shqipe që ka shumë e long videon, se s'kam shumë bateri. Like e subscribe edhe mirë.